e nisi herët karrierën e saj politike. Ndonë se që sfiduese, Qëndresa Gërdica nuk e pati të vështirë depërtimin e avokimin për të mirën e komunitetit shqiptar. Sot Qëndresa është kandidatja 36 e Partisë Socialiste për të bërë pjesë e parlamentit të Bruxelles. Arsyet janë të shumë, ta faktikisht nis prej angazhimit tan politik qysh në moshën më të re për ngritjen e zonit për kauza të ndryshme, lidhje sidomos me shëndetësinë, e cila është kauza që më prek mua më shumë ti. Për mbrojtjen, domethënë, e aksesit në arsim për gjithë rinin, për mundësinë e rinis të ketë të avancohet edhe të mund të ketë oferta dhe mundësi të reja për punësim me gjonat e tjera. Edhe këto kanë qenë arsyet kryesore të angazhimit tem politik qysh në fillim. Unë tani jam kandidatja numër 36 për zgjedhjet e parlamentit të Bruxellit, do më thonë me 9 qeshorë kemi me votu nivelin europian, federal edhe rajonal, edhe unë jam kandidatin në nivelin rajonal për Bruxellin. Janë disa parti, në çdo nivel ka kandidat shqiptar, edhe në listën tonë mund të votohen gjithë kandidatët që janë në listë. Do më thonë, mund zgjedhet partia 4, që është partia numër socialiste, pastaj jam unë numër 36, ku janë edhe kolegit e mija, dhe kolegët e mi që janë në potenjet e listë që cilët mund të bështesën nga të gjithë. Gërdica beson në mbështetjen e shqiptarve edhe tani. Ajo thot se zëri tyre i bashkuar mund të ndryshoj gjendjen e shqiptarve në atë vend. Qysh në fillimet e mija kam pasur gjithmonë një mbështetje shumë të madhe prej komunitetit shqiptar, edhe besoj shumë në mbështetjen e komunitetit për mu, po edhe për kandidat tjerë shqiptar që janë njëtë në listë të timen, sepse zoni ynë mund tjetë më miri përfaqësuar, aq më shumë kemi mbështetje dhe kena mundëson të kemi një person referencë në vendet të ndryshme, të institucionet të ndryshme, dhe cila na mundëson të bëm një përfaqësim më të denjë në institucionet belge për komunitetin edhe një akses më të lehtë ndoshta në informacione, po edhe në gjëra tjera që mund të kenë drejtë shqiptarët. Ajo i ka kontribuar nismave për mirëqenjen sociale, arsimin e shëndetësinë, qysh kur nisi të bëhet pjesë aktive e shoqërisë e më vonë edhe institucioneve. Tani unë jam këshilltare në qendrën e ndihmës sociale, aty është një qendër në CPAS, thirrët në frangjisht ose NV në hollandisht, është qendra që në gjithë Belgjikën ekziston, është mundësia e fundit, domethënë shtresë për shtresën më të ulët të popullatës të ketë një mundësi, një akses në një ndihmë sociale, po edhe në ndihmë medikale, në ndihma të ndryshme. Kjo provojmë ka mundësu të jem shumë afër realitetit të kësaj pjesë të popullsisë tonë, e cila ka nevojë që të vazhdojmë mbështetjen edhe që të vazhdojmë politika sociale se kërkesat janë jashtëzakonisht mëdha. Nikosisht në kabinetin e ministres të arsimit kam qenë në fillim e angazhuar si sekretare politike, ku kemi bërë më shumë aktivitete politike rreth, domethënë profesionet ministres të arsimit, vizitat në për shkolla, këto gjëra. Kërkesat janë të ndryshme, besaj njësë nga kërkesat sociale, cilat janë të mdoja shëndetsore, do më thonë aksesin shëndetsi, dirite edhe bizniset e reja, për shambull që vazhdojnë të zhvillohen dhe që kanë nevoj për një ndim më të fel për fillimet e tyre, gjithashtu edhe për blerjen e shtëpis të rej, për shambull, ose këto gjëra që janë shumë të rëndësishme, jo vetëm për shqiptarët, por për gjithë shoqërinë civile. Zgjedhjet për parlamentin e Bruxellit do të mbahen me 9 qershor.